Ta ulan Balla doli për para medjeve në përfundim të konferencës së kryetarëve për t'i përçuar mesazhin e qartë presidentit Ilir Meta se majoranca është vendosur për ta çuar deri në fund nismën për shkarkimin e tij. Sipas rregullores, Kuvendi i Shqipërisë diskuton në seancë plenare raportin e Komisionit Ligjeve dhe në rast se raporti miratohet, procedura vijon më tej dhe me miratimin e raportit ngrihet dhe Komisioni i hetimor dhe më pas Komisioni hetimor paraqit në Kuvendin e Shqipërisë raportin hyrimtar, i cili në rast se merr mbështetjen e 94 apo më shumë deputetëve anëtar të Kuvendit të Shqipërisë miraton shkarkimin e presidentit dhe certifikimin e këtij procesi, pra e bën më pas gjykata kushtetuese. Por edhe pse sipas parashikimeve në ligj opozita parlamentare do të jetë pjesë e këtij komisioni, Rudina Hajdari ka kërkuar shtyrjen e këtij komisioni deri në ngritjen e gjykatës kushtetuese. Unë propozova shtyrjen e ngritjes së komisionit hetimor, sepse duke qenë se ne nuk kemi akoma një gjykatë kushtetuese, nuk mendoj se është koha e duhur, për shkak se kjo do sillte vetëm një përshtjellim të situatës. Nga ana procedurale, unë nuk e ndaloj dot, sepse është një nismë nga 55 deputetë të majorancës, pra kjo do vi në kosto të majorancës, që po vazhdon dhe vijon me këtë rrugë, por nuk kemi pse nxitohemi. Nëse presidenti ka shkelur kushtetutën, atëherë kjo mund të vërtetohet një moment më normal, me kushte më normale, kur ne të kemi një gjykatë kushtetuese.